Qeveria Shqiptare vendosi ngritje në një task force që do të monitoroi respektimin e masave anti-Covid, kryesisht e maskave, në mjedis të hapura dhe të mbyllura. Kryeministri e Dirama ju bërithiri e qydetarve për respektimin e gjdo mase pasi si pasti, vetëm kjo e shmang një mbyllje të dytë, e cila do t'ishte e papërbaluashme për ekonomin. Për të shmangur me gjdo kusht një mbyllje tjetër një mbyllje tjetër, të të e cila po të meron gjithë botën, që nga presidenti Fransës, një nga fuqit më të mdatë botës në aspektin ekonomik, i cili e tha hapur për para popullit ti, që Franca nuk e përbalon do të një të mbyllje tjetër, Kryeministri një përgjigje e kishte edhe për presidentin, i cili ishte kunder vjelje së gjobave për maskat në faturën e energjisë elektrike. Qohet prezidenti Republikës dhe flet për gjobën, për maskat, si shantaj nda i lirive dhe drejtet njeriut Sepse për të që vetëm president i Republikës nuk është, nuk ka rëndësi fare. As gjë tjetër, përveç se si të helmoj dhe të, dhe të dëshpëroj popullin e vetë. Task nuk do të ketë objekt vendosin e gjobave, por ajo do tjetë kshiluese dhe monitoruese dhe do të lajmëroj policin se diku nuk porespektojnë masat anti-Covid.